Mirë, do të kalojmë në një tjetër bisedë, se radhe do të flasim për Kosovën një ditë pas vendosjes së masës reciprocitetit për targat e makinave që përshkojnë në dyja vendet. Kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype zonjën Edita Tahiri, ishte zëvendës kryeministre e Kosovës, ishte krye negociatore, ishte ministre për dialog, kështu që besoj e ka ekspertizën e nevojshme për ta diskutuar gjerësisht këtë çështje. Zonja Tahiri, të përshëndes, mirëmëngjes. Faleminderit që e gjetët kohë, në është knejsi për mua. Mirëmëngjes nga Prishtina, Gjoj. Unë po nis bisedën pikërisht nga zhvillimi i ditës së djeshme, ka qenë një marrëveshje firmosur që në vitin 2011, pse nuk është respektuar deri më sot dhe ju në postimet tuaja shkruani se përshëndesnit diçka të tillë. A tregon një farë vullnetit Kosovës për të respektuar marrëveshjet, është një shenjë force në thonjza apo themi si ta interpretojmë diçka të tillë? Në fakt, kishte ardhur koha zbatimit të plot të marrëveshjes për lëvizjen e lirë, e cila është arritur në vitin 2011 dhe ka qenë bazuar në parimin e reciprocitetit. Unë vazhdimisht e kam thënë që çdo marrëveshje që kam arritur unë në Bruxelles në 7 vitet kanë qenë të bazuara në parimet e reciprocitetit dhe në pajtim me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës dhe tani edhe kjo qeveri që ka qenë kundër dikur si parti, kundër dialogut Bruxellit, u bind që është ashtu dhe unë e mbështet atje pra zbatimin e plot të kësaj marrëveshje, reciprociteti në targa, arsyeja pse nuk është zbatuar me kohë e plot, ka qenë e lidhur me kërkesën e aleatit ton, pra Amerikës, e cila në atë kohë kërkoi nga ne që ne të jemi pak më tolerant për një kohë, që të krijojnë kushtet e mirëbesimit në mënyrë që të zbatohet. Ne patëm respektuar për disa vite. Në vitin 2016 e ringritëm edhe njëherë edhe me Amerikanët edhe me Bashkimin Evropian dhe në Bruxelles u arrit një tjetër marrëveshje rikonfirmuese dhe më erdhi mirë që dje qeveria e Kosovës e zbatoi. Natyrisht, siç e përmendët edhe ju, kishte tensione, po këto janë zhvillime do të thosha të pritshme për shkak të komoditetit që ka pasur Serbia pra në rastet kur ne kemi respektuar aleatët dhe kemi bërë ndoshta ndonjë lëshim të përkohshëm që ka qenë në damin ton, por ka ruajt aleancat me Amerikën dhe me partnerët evropian. Dhe të jeri, mund të shtrihet parimi i reciprocitetit edhe në sferat të tjera, ka qenë një premtim elektoral i kryeministrit tanishëm, sa e mundur është diçka e tillë dhe çfarë mendojnë aleatët në bazë të asaj që ju dini që keni komunikuar duke patur parasysh angazhimet tuaja ndërkombëtare? Në fakt, Gjoj, unë edhe vitin e kaluar, kur erdi kjo qeveri në pushtet dhe ra shpejt, kërkuan këshillime nga unë në lidhje me reciprocitetin dhe unë u thash që mjafton të theksoni që do të zbatojmë gjitha marrëveshjet që janë arritur në Bruxelles dhe ju detyroni Serbinë që ti zbatoj ato marrëveshje që të pas zbatuara të kam fjalën dhe reciprocitetin e keni. Nuk keni nevoj pra me përdor vetëm si slogan, por është diçka e arritur në Bruxelles. Mirë po në atë ko, ende më duket se qeveria nuk ishte e pjekur, pra partia vetëvendosja nuk ishte e pjekur për qeverisje, tani shoh një përmirësim apo një pjekurim më të madhe në raport me dialogun e Bruxellit, sepse në kohën kur ishin në opozit, të gjithë e dim se e kanë kundërshtuar, madje edhe kur e morën pushtetin, fillun të thonë, do të njekim negociator të krye negociator, do t'i rishikoj marveshje, dhe unë atë ko u prononcova, thash, po me mezi po pres që të t'i rishikojnë marveshje, se atër do të binden. Tani kjo është pra një konfirmim që qeveria e vetë vendosjes e ka kuptuar që marveshjet e Bruxellit kanë qenë dobit Kosovës, sepse
forcojnë shtetësinë e Kosovës, e kanë integruar pjesën veriore të Kosovës që para dialogut vërtet ka qenë duke funksionuar me ligjet e Serbisë, njerëzit kanë qenë të paguar me ligjet e Serbisë me strukturat paralele, dhe si përfundim mendoj që zhvillimi i dieshëm ishte shumë pozitiv, pres që qeveria të shtrijë reciprocitetin edhe në fusha tjera në bas marveshjeve të Brukselit. Zëta Ili, ndërkohë, kur flitet për dialogun, duket se po bën hapa prapa dhe jo për para. Sa e vështirë do tjetë që gjendet një rrugë për para? Për shembull, zoti Lajçak nuk mori një datë nga Kryeministri Kurti mbi mundësinë e takimit të radhës me presidentin Vučić. Duhet të ulet Kosova në tryezë, duket si kur ka një sër kushtesh nga ana e Prishtinës zyrtare. A janë ato drejta? Jo, në fakt nuk ka kushte, ka pas kushte vetëm për demagogji, sepse vetë Kurti ka thënë se nuk shkojnë në dialog pa kërkuar Serbia falje për gjenocidin, apo pa e vendosur reciprocitetin, mirë po a i shkoj, pra ka filluar ky dialog në nivel të lartë politik mes kryeministrave, mirë po kjo përgjigje që nuk u dha tani, jam e bindur lidhet me zgjedhjet lokale që janë në Kosovë, sepse sa herë që ka zgjedhje, nuk është veç Kosova, po edhe Serbia, kur ka zgjedhje, do të ketë si duket në pranverën e vitit tjetër, gjithmonë pastaj krijojnë një përshtypje e gjoja janë kundër dialogut. Pra, ma tepër është për marketing politik brenda. Ndërkohë, largimi nga tryezat, për shembull, ka një debat me Kryeministrin Rama, i cili thotë se dikur ishte sfidë për Kosovën të ulej në tryezë me Serbinë, pra në sensin që Serbia nuk pranon dhe tashmë është Kosova, ajo që refuzon tryezat e përbashkëta, ka një farë të drejtë e Kryeministri, apo është një qasje e gabuar kjo? Në fakt, që nga viti 2011 ne jemi ulur në tryezë me Serbinë, por tryezat ndërkombëtare me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por na jemi ulur tryezë edhe në Vjenë, dy vite për bisedat për statusin, jemi ulur tryezë në Rambuje, atëherë kur ka qenë konferenca e paqes, kur faktikisht i hap rrugë përfundimit luftës, ardhjes lirisë dhe bombardimit Serbisë. Nuk e di sa e ka memorien e fuqishme Rama, po aty ku nuk ulemi neve, janë tryezat të tipit të neo-Jugoslavisë, ku Ballkani i Hapur është një prej tyre, kjo ide neo-Jugoslavisë qarkullon tashmë 5-6 vite, me emrat të ndryshëm, e Ballkani i Hapur praktikisht është një mundësi që Serbia ta realizoj një andër tjetër, pra, e ajo është që të bëhet hegemon i ri në Ballkan, sepse Serbia në fakt ka qenë hegemon në Ballkan në ambrellën e ish Jugoslavisë, sepse Serbia ka qenë ajo që ka udhëqyer Jugoslavinë dhe ka sunduar Ballkanit dhe ka qenë një preferencë e sistemit bipolar për të pas shtete hegemone për të ruajtur stabilitetet rajonale. I dim këto janë edhe në pjesë tjera të botës. Tani koha e hegemonve si sistem për të ruajtur stabilitetet rajonale ka përfunduar. Ballkani është i shteteve të barabarta dhe nuk e di zoti Rama pse aq shpesh ulet në tryezë me Vučićin, pse nuk i madh gjërat, pse nuk pyet. Fundja ne jemi këtu një gjeneratë si që jam edhe une e politikanve që njohim thellë çështjet geopolitike, njohim natyrën agresore dhe hegemonet Serbisë të ndikuar nga Rusia, duhen këshillime brenda kombëtare, nuk do me thënë të jenë vetëm këshillime zyrtare mes qeverive, por edhe ka kërkuar ndonjëherë opinionin tuaj zonë Tahiri, kryeministri? Jo, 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 nuk e ka kërkuar. Nuk do të thotë të isha unë, ka edhe tjerë ende nga gjenerata ime, por fatkeqësisht profesor Agani, Rugova, nuk janë ma mesin tonë, pastaj disa lideri kemi në gjykatat e specializuara, kështu që
vërtet ka nevoj për konsulta strategjike brenda kombëtare, formale dhe jo formale, që mos na ndodhë pra që shteti am ulet edhe rinë shumë afër me Serbinë, dhe politikisht është jo korekte. Përderisa Serbia nuk ka njohur Kosovën, Shqipëria duhet këtë kushte ndaj Serbisë. E quani tryezën e Ballkanit të hapur, një formë tryezën neo-jugoslave. A mund të thuash se kryeministri po kryen një farë tradhtie në thonjza ndaj interesave të Kosovës me këtë veprim? Jo, këto terme janë të rënda dhe nuk i takojnë pra gjeneratave politikanëve as të tashëm, po as të edhe të kohës që kemi filluar luftën për pavarësi prej viteve të 90, apo historikisht po jala historisë. Jo, këto janë terme të rënda. Këtu mund të ketë motive të një protagonizmit panevojshëm, e nuk duat të shohë për te i kësaj, por ka mundësi të korrigjohet zoti Rama, sepse ai bëri një gabim ende më të madh se kjo që e kemi tash, në kohën kur hyri bashkë me Thaçin, e Vučićin në ide të prekjes kufive, të shkëmbimit të territoreve shqiptaro-shqiptare. Në fakt, gabimi më i rënd ka qenë i Thaçit, si një prej liderve të UÇK-së e president, por as Rama s'pati nevojë. Po ta dëgjoj këshillën time, do të koordinohej deri në detaje me Kosovën. Ne jemi palat që kemi vuajtur, kemi përjetuar gjenocid nga Serbia e Miloševićit. Kemi sens, kemi vizion, kemi njohuri geostrategjike, geopolitike. Ka nevoj ne të mos lejojmë që Serbia të krijoj do një element darës mes nesh, me gjithë që s'ka kush që në ndanë, se ne jemi një gjak, një komb, një fat e kemi pasur në, do thosha, në terme të ndryshme, por gjithmonë kemi qenë të qëndrueshëm dhe sigurisht që do t'ja dalim që një ditë edhe të jemi të bashkuar si komb. Zotairi, kryeministri Kurti ka premtuar edhe një padi për gjenocid kundër Serbisë. Sa e vështirë do të jetë kjo nga eksperjenca juaj dhe a është a gjithë thjesht mblidhen të gjitha faktet? E para, drejtësia natyrisht që është në anën e Kosovës në raport me gjenocidin. Mirë po, drejtësia funksionon me fakte. Tani, qeveria duhet përgjigjet sa ka kapacitete, njohuri të drejtës ndërkombëtare dhe kapacitete për të mbledhur fakte, po unë dua të rrëfej një përvojtimen që më ndoshta i shërben kësaj qeverie. Në kohën kur përfundon të gjykimi për gjenocidin në Bosnje, akuzën e kishte ngritë Bosnia, atë ditë në mëngjes doli vendimi i gjykatës ndërkombëtare për krime se gjenocid kishte pasur vetëm në Srebrenicë dhe jo në Bosnjë-Hercegovinë. Isha unë në Washington në një pjesë të studimeve të doktoraturës në Johns Hopkins Sais dhe në mëngjes më telefonoi profesoresha ime, njëra nga profesoreshat Ruth Veçvort, edhe më tha, a je në shtëpi, duat vit pi kafe? Tha shpo, u habita, se nuk e bëjnë shpesh Amerikanët. Erdi edhe më tha, jam te për e shqetsuar, e prekur që gjenocidi Bosnjës u reduktua në gjenocid të Srebrenicës. Kam një porosi për juve Kosovën. Në kohën kur vendosni të bëni, përgadituni mirë, mos t'ju ndodh edhe juve që në vend se të shpallet gjenocid gjithë Kosovën, mos po shpallet vetëm aty këtu dhe me këtë rast, pa dashtas dhe pa dije, amnestohet Serbia si palë që ka bërë gjenocid. Pra, kjo është që duat të rëfej. Është çështje politike, pa dije e gjenocidit, pra kërkon një farë mbështetje të gjerë në arenën ndërkombëtare? Në rrath parë duhen grumbulluar faktet në mënyrë shkencore, pastaj
është ma letë t'i kemi aleatët në anën tonë, si që i patëm për konfirmimin e pavarësis nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, sepse faktet për vetëvendosjen dhe pavarësinë e Kosovës kanë qenë në anën tonë dhe ne nuk i kemi bërë të njohura para atij gjykimi, por 10 vjet e diplomacisë time e Rugovës e Bukoshit e të tjerve, 10 vjet ne kemi njoftuar botën dhe rradh para aleatët amerikan dhe partnerët evropian për faktet juridike, kushtetuese, historike, etnike, politike të drejtës për vetëvendosje të Kosovës. Pra, e kemi bindur botën, prandaj me fakte pra, prandaj e patëm nanën tonë edhe në mbështetje të lirisë edhe në mbështetje të pavarësisë. Ne shpresojmë do të jetë një tjetër rast i triumfimit të së drejtës. Zonjeta Iri, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit. Shpresojmë mos jetë era e fundit. Për mua është gjithmonë. Faleminderit Gjoj. Për të mirë. Mirë, shikues të nderuar, kthehemi në studio bashkë me dy kolegët e mia, Livia dhe Alma. Përshëndetje, si jeni? Ishte një mëngjes i gjatë, por i bukur ky sot. Për larmin e personazheve që sollën dhe temat interesante. Po si gjithmonë, Gjoj është ai i fundit që i vendos kapakun. Politika për në fund nuk është dha që mbëlsir, po por është nevojshme patjetër. Është nevojshme për të parë edhe çështje me rëndësi. Është vërtet. Mirë, ne do ta mbyllim edhe këtë ditë sot me shumë energji. Shumë të lumtur si gjithmonë. Për të takuar nesër si gjithmonë në 7:05. Si jemi nesër?